kam përshtypjen që Kosova nuk është përqendruar, nuk e ka shpërdoruar kohën uh, duke u përqendruar te ato që mund të humbas nga dialogu me Serbinë ose temi nga ky proces. Kosova përkundrazi, Kosova gjat gjithë, gjithë kohës uh, është gënjur me atë që mund fitojë. Jepeni demarkacionin se do merrni atë, do merrni liberalizimin e, e vizave, do merrni njohje nga Serbia dhe vetëm ka dhënë. Pra çfarë është kjo? Kjo është përqendrohesh tek një iluzion. U mendoj skepticismi është i përligjur. Me tën Kosovës për shumë kohë i është premtuar, janë premtuar gjëra që mund t'i fitoj, që nuk i ka fituar kur, asë njëherë, Fit, fitoret ose fitimin, po i janë marë, absolutisht, janë marë, i janë marrë. Janë i janë marrë. Kosova e ka humbur një pjesë të vogër të teritorit, s'ka në se shfarë, po një pjesë strategjike, që e me antë dhe i është dënë marjet zi, pse? është ju bë premtimi që pranojë këtë, sepse do merë një tjetër në këmbim. Kjo gjatë tjetër nuk ju dha, pa tjetër. Dhe unë nuk mendoj, vazhdoj të këmgullë, që uh, nuk është mitologi, nuk është arkeologi,